Partidul Socialist.
Përshëndetje të gjithëve. Mirë se keni ardhur në këtë takim, në fakt mirë se ju kemi gjetur, se ju këtu jeni e ne kur vim ndjejm kënaqësi të madhe, të vim në malësinë e madhe këtë tregë të mrekullueshme të Shqipërisë. Këtë zonë me traditë, me bukuri e me të gjitha të mirat që i ka falur Zoti. Kemi kënaqësi që vim këtu për Tonin Marinajn, një burri mirë, një kryetari mirë, një njeri që bashkë me ju ka bërë përballësinë e madhe në vitet që ka drejtuar atë që nuk është bërë me dekada më parë. Në Koplik, në Bajz, në Kastrat, në Tamar, e kudo, në malësi të madhe, janë bërë investime të cilat kanë lënë gjurmë dhe kanë përmirësuar jetën e njerëzve. Unë nuk dua të rendis këtu punët që janë bërë, sepse di që Tonini punon çdo ditë dhe është i lidhur me ato punë, do i përmend të gjitha, por investimet që janë bërë në rikualifikime urbane, në infrastrukturë arsimore, në rrugë rurale e në rrugë këtu në qytet, e gjithë shka tjetër, e kanë bërë malësinë e madhe sot një destinacion turistik, e kanë bërë malësinë e madhe një zonë me potencial të madh zhvillimor. Tonini nuk është fjalë shumë, por Tonini është punë shumë, është i besës, është i drejtë. Dhe sa i njoh Toninin, çdo ditë në telefon Tonini flet për një investim që duhet bërë, për një punë që duhet zgjidhur, për komunikimet që ka për ditë me ju. Dhe është ky besim që Tonini jep, që ka gjetur mbështetjen e kryeministrit dhe të qeverisë për ta çuar akoma më parë malësinë e madhe dhe për mos ta kthyer kurrë pas. Është e dukshme si është sot malësia e si ishte, si është sot puka e si ishte, si janë këto dy bashkije të tjera në këtë qark të bekuar, në qarkun e Shkodrës, që kanë marrë vëmendjen e qeverisë, por dhe kanë patur administrator të ndershëm e të mirë e punëtor siç është Tonini. Dhe ne nuk duhet të kthehemi pas dhe nuk ka asnjë shans të kthehemi pas. Jemi këtu të nderuar që kemi kryeministrin i cili e ka vëmendjen te malësia e madhe, e cili i shet te kjo zonë, te kjo trev, te kjo pjesë e qarkut Shkodër shumë e rëndësishme, një mundësi të madhe për të vazhduar investimet e për të sjellë më shumë investime në turizëm, në agroturizëm e gjithçka tjetër që i duhet për më shumë punësim, për më shumë ekonomi, për më shumë zhvillim. Unë dua të falenderoj se cilin prej jush për punën që ka bërë, për mbështetjen që na ka dhënë. Jo vetëm socialistët këtu në malësit madhe, po të gjithë e kuptojnë që Tonini nuk është kandidati i partisë, por është kandidati i malësisë. Tonini punon njësoj si për socialistët, si për demokratët, si të papartitë, sepse Tonini e do malësin më shumë se gjithçka. Tonini e do malësin dhe do të shohë malësin të ecë përpara dhe nuk i intereson në administrat a ka, a është socialist me tesër, a është demokrat i ardhur, a është demokrat që na është bashkuar, a është i majtë. Tonini ka në sot në administratën e bashkisë malësisë madhe të rinj dhe të reja në shumicë njerëz të shkolluar, të rinj të shkolluar që mund të bëjnë projekte, që mund të ngrenë fonde, që mund të zhvillojnë këtë zonë, dhe kjo është detyra e bashkisë. Unë nuk dua të zgjatem të cilët kemi përballë. Ju e dini mirë se ç'mendoj unë e ç'mendojmë ne për ata që kemi përballë. Dy hije të së shkuarës që duan të fitojnë bashkitë për t'i patur e për t'i mbajtur pengje
për të negociuar për të ardhmen e tyre që të ardhmen nuk kanë. Ata luftojnë për veten e tyre, për familjet e tyre, se kanë halle me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, me Britaninë e Madhe e me drejtsinë. Ne luftojmë për të gjithë njerëzit dhe nuk do kthehemi pas te lufta e ashpër politike për 2 metra katror nën këmbët e Ilir Metës dhe Sali Berishës, po do vazhdojmë përpara me Toninin, me Edi Ramën për ta zhvilluar Malsinë njësoj për gjithë. Ndër vitem, ka thënë Paulini, deputeti juaj historik, një mik i mirë, se si në takimet e para me Edi Ramën në Malsi, kanë folur për Tamarën, kanë folur për Razmën, kanë folur për gjithë këtë zonë e bukuritë e saj nga Via Liqenore te Alpet, se ç'mund të bëhet. Dhe shumë investime thelpsore janë bërë. Unë jam rekulluar kur së bashku me Toninin kemi bërë vizita në disa nga zonat si Tamara, për shembull. Ai ndryshim është jo vetëm simbolik, po është një ndryshim që sjell, apo estetik, por është një ndryshim që sjell ekonomi, që sjell punësim, që sjell zhvillim. Dhe kjo vëmendje do vazhdoj më tej, sepse ne Malsinë e Madhe nuk e duam për ta sunduar, nuk e duam për ta marrë peng, po e duam për ta zhvilluar dhe për ta çuar përpara me Toninin, te i cili kam besim absolut, te i cili kryeministri ka besimin më të madh, që punon për Malsinë, punon për malësorët. Faleminderit shumë të gjithëve për mbështetjen. Dua t'ja jap fjalën Paulinit për një përshëndetje shkurtër. Faleminderit. Përshëndetje të gjithëve. Faleminderit zoti kryeministër që je sot këtu në Malsinë të Madhe. Unë gjithëm këtu për t'i dhënë mbështetjen maksimale të Rinmarinës, jo se Tonini duhet jetë një kryetar bashkie, po duhet vazhdojnë vazhdimësinë e këtyre punëve publike që janë banë Malsinë të Madhe. E tha Elisa që ne këtu në Malsinë të Madhe nuk kemi pa, kush ai djathtë, kush ai majtë, është malësor, është malësor që i donë zhvillimin, është malësor që i donë mikpritjen me e basi që ka traditë vendi. Prandaj, unë ju them që të mbështesim të Rinmarinën që të kena vazhdimësinë, sepse Edi Ramën e kena kryeministër, këti i vjen keq, me i thënë deri në 2029, po në thëmë dhe pak ma tepër. Kështu që t'japim mundësinë të Rinit, që vrisin edhe 4 vjetë, pastaj duhet me pa për një vajzë apo ideal tjetër, se të njëzit i marojnë 3 mandate, por duke pas kryeministrin Edi Rama këtu, një mbështetës tepër i madh për Malsinë e Madhe. E ka të rregullë me fakte, biles unë ka pas edhe qef medje, ka ardhë Edi Rama, ka vjetë në bogë. Nuk ka marrë as partin, as bashkin, as kurrën, po marrë familjen e vetër, ka kalu një natë qetë. Pra, Edi Rama gjenë qetsin Malsinë e Madhe. E ky përderi sa ky, ka zjellë Malsinë e Madhe me pa pushimet e ti me familjen, imaginonje se sa respekt ka për këtë trev. Imaginonje se sa lete ka Edi Rama për me dhanë atë që i duhet për Malsinë e Madhe. Pra ne që të kena vazhdimësin me Tonin Marinën, që të vazhdojmë punë publike, që të nëzisim ekonominë Malsinë të Madhe, turizmin Malsinë të Madhe, unë kërkojmë shtetit Tonin Marinës. Një kërkes dhe ja bëjë kryeministrit këtu në prezent gjithë malësorve, që është bëjë infrastrukture mirë, majtë Vermoshit, majtë Fethit, e gjithë kumë asfalte në për fshatna, në për zona, në për qenda qytetesh, por unë i kërkoj që i mostaran mazdoret infrastrukturën energjitike. Janë hedhë miliona euro, janë hedhë miliona euro në infrastrukturë, por në pjesën energjitike jena akoma që i lenë për të dishru. Që që nga ky shesh dhe nga ky tupim, unë i kërkoj e diram që ta ketë në vëmendje qëtume që Malsia Madhe të ketë një përmirësim në rrjetin energjitik. I falenderoj, edhe du t'ja fjallën të një marinës që të flasin edhe ajë për punë të kryme dhe për ato që të realizojnë të armën. Përshëndetje
vëllezër dhe motra malcor. E falme shumë për mështetjen që gjitha këto vite më keni dhënë në drejtimin e bashkisë. Unë së parit du të falenderoj kryeministrin që realisht jam përpjek të jem pak kopjatës, po normal është shumë vizionar dhe nuk kam mujtë me arrit dhe aty ku duhet të arrit, por gjithësi jam përpjek që të baj projekte dhe investime të mira, njëkosisht edhe mështetjen që kryeministri dhe qeveria në përmes institucioneve qendrore e ka ndihmuar malcinë e madhe. Njëkosisht duhet të falenderoj Paulinin që kena fitu gjitha betejat politike këtu në malcinë e madhe me vite si mështetës i bashkisë, i komunitetit dhe imi për të drejtuar lehtësisht bashkinë malcinë e madhe. Duhet falenderoj ministrin e sipërmarrjes që një vit e gjysëm bashkunova me te dhe u përpos të jep të çdo lloj suportit bashkisë malcinë e madhe. Dhe së fundmit drejtuesin e Qarkut, e cila bisedoj shpesh për investime dhe normalisht në përmes saj dhe zonit saj në qeveri dhe pranë kryeministit, besoj që do kemi dhe disa investime të rëndësishme në zonën e malcisë madhe. Në 2015, kur ne fitume, ishte një betej e fort, e ashpër, bashkinë dhe njësit i kishte Partia Demokratike, normal ne kishim vetëm pushtetin qendror, dhe angazhimi i gjithëve që janë këto dhe të tjerëve që janë këto, bani që ne ta fitojmë bashkinë malcinë e madhe. Dhe ne me njëherë ju përveshëm punëve. Që këtu në sheshin e Kuplikut, ku ishte një katrahu e vërdet, që gjithë se cili për jush mundet vetëm me hapë në rritet sociale, se si ishte dhe se si ashtë, normalisht, si që thaë që dhe më përparën, edhe në përmes mështetjes që kryeministri në dha, ku finalizua ky projekt, që banorët janë të knaqën, njëkozisht gjithë djemët dhe vajzat tona që janë në diasporë, onë shumë herë ka marrë, dhe më thonë, lavdërime që realisht është investimi i qeverisë, po që e kena zbatuar ne si bashki. Së dytit, ndarja administrative ishte një gjahë rëndësishme që në ndrejtimin e kryeministrit u banë Shqipëri dhe në malësit madhe nërshoj komplet formati i drejtimit. Në malësit madhe pastrimi funksionote pjesërisht vetëm në dy njësi, në dy tjerat njësi nuk funksionote. Dhe ne u përveshëm punës për të avu për para këte punë, sepse një nër element ma të rëndësishëm në i turistave është ambienti, pra është mbrojtja e ambientit. Fillun investimet në Tamare, një qytetë e vogël që i ngjan Zvicrës, në Vërmësh, investim po prapë i fondit shqiptar zhvillimit, në Bajs të Kastratit, një investim i mrekullueshëm, dhe këto dit do fillojnë edhe loti i dytë në Vërmësh dhe faza e parë në qafën e Përdelesit. Ndërhyrje janë ba në Ujësjellës, në qytetin e Koplikut, ku sot qytetin e Koplikut merë 24 ujë. Në Bajs është dhe i përfunimit Ujësjellësi i Kastratit. Njëkosisht janë ba ndërhyrje në për zona tjera, pra sistemime dhe rrugëmime në sistemin e ujë të pishëm. Kena ba ndërhyrje në përmes fondeve që kena përfthith nga Ministria Bujësis për kanalet vaditse.
kena ndryshu totalisht infrastrukturën shkollore. Gjimnazi i Koplikut ishte një tmerr i vërtet. Shkolla nënvjeçare e Koplikut një katastrofë e vërtet. Shkolla në Bajz, shkolla në Tamare, shkolla në Vrak, shkolla në Dedaj. Pra gjitha shkollat që janë shkollat bashkurat mesme, që bashku edhe me shkolla të djeçare mërën, ne i kena nërtua. Kena balë në dërhyre tia në përshkollat të vogla, zonat të përcaktume. Njëkosisht, kena mështet gjdo inisiativë të gjithë se cilit të ri apo investitorit nga malësie mëllë dhe që ka ardhë për të investu këto. Që mund të them, janë ba dhe janë realizua nërtime që Tirana i ka lakmi, që Tirana i në gjanë totalisht Evropës, ose edhe ma mjenë se edhe ne i qytet në Evropë. Që në Breglicenit, në Bogë, në Razim, në Vërmosh, në Tamare, dhe kjo është fale edhe inisiativës individit, po edhe gatishmërisë të bashkis dhe të kryeministit. Që dy leje janë të firmosta nga kryeministi Shqipërisë. Kuptohet që ne kena punë për të bërë prapë në të ardhmen. Njëkohësisht këto vite një përkujdesje të veçantë i kena kushtuar rinisë, ku bashkia, mund të them, stafi bashkisë, stafi teknik, janë 32 vjeç të gjithë të ri e të reja. Ne në fund vitit, bëmë një qendër për trit, rinovo Malësia Male, një qendër e kompletume në të gjitha aspektet, kur rinia do ketë mundësit edhe të marrin informacion, po njëkohësisht edhe të angazhohet, të aplikojnë në organizatat nëshme, në projekte si ka qeveria, në start-upe, apo dhe në propi projekte të bashkimit evropian. Njëkohësisht, jena bashkia numër një në qarkë, por nërë 3-4 bashkit ma të rëndësishme në Shqipëri, që kena thith fonde nga Azhëbryja, nga fondi shqiptar i zhvillimit. Ne në të ardhmen, zëtë analojmë punën, kena shumë projekte, kena projekte në hyrje dali Koplikut, kena ban në hyrje në drejtim të Lisenit, dy rrugë, njëna në Balçaj dhe tjetra në Vrak, njëkohësisht do vazhdojnë edhe rruga e syrit Shëganit, dhe investime tjera që do ban nga bashkia, pavarësisht që kena realizua rrugë pa fundme, ne kena prokuru e kena drejtë finalizimit edhe rruga e Buzësujt. Pra do jena të angazhum të ecim vetë që të më përparen, jo mbrapan. Dhe unë kam garanci për nëshmërin teme, nëshmërin e bashkëpunëtorëve mi, njëkohësisht kam garanci edhe të mbështetja e kryeministrit që jep Malësisë Male me shumë dashamirësi. Që që unë pa asë një hezitim, ja u kërkoj votën, dhe unë sytë e gjithë malëcorve e shofë si le do bëjmë një fitore të thellë, si asë herë tjetër, tu pas parasysh që Partia Demokratike nuk ka kandidat. Pra ne ishim me përbalë kandidatit Partisë Demokratike në 2015 dhe fitume me rezultat të fort me 1800 vota. Jo sot që Partia Demokratike s'ka kandidat. Unë ju falenderoj dhe gjithë bashkë do të festojmë me 15, që për këte jam i sigur që ju nuk do me lëshoni mua, nuk do lëshoni Edi Ramën, sepse e kena gjatë në pushtet dhe ne pro-amerikanë, gjithë palëcorët janë pro-amerikanë.
Fjalën Fjalën tashi unë do ja jap kryeministit Shqipëris duke falendëruar për besimin që më ka dhënë gjitha këto vite. Falemre, zoti kryeministër. Shumë falemderit. Shumë falemderit. Shumë falemderit për mikpritjen edhe për qëndrimin në një orë ditës, ditë pushimi me diellin mbi kokë. Ju falenderoj shumë, jam shumë mirënjohës. Dhe besoj që këto momentet kaluara bashkë t'ja vlejnë për të ndarë disa opinione lidhur me këtë moment kaq të rëndësishëm për vendin tonë, jo thjesht për Malsinë e Madhe. Është moment shumë i rëndësishëm sepse Shqipëria gjendet në një kthesë të madhe dhe ka të domosdoshme që të vazhdoj vetëm përpara, mos ndalet dhe jo më të kthehet mbrapa. Shqipëria nuk ka qenë kur në historinë e saj President Baroj Hoxha. Faleminderit. Dëgjova që këtu është një kandidat që përdor edhe këtë kartën e pistë të përçarjes fetare. E flet për musliman, e flet për katolik. Vetëm për këtë arsye dhe për asnjë arsye tjetër në botë, atij nuk duhet më i dhon as i vot. Kjo zonë e Shqipërisë ka nxjerrë shumë figura të mëdha të historisë sonë. Shkodra, Malsia e Madhe, gjithë kjo pjesë. Figura të mëdha të komunitetit katolik, figura të mëdha të komunitetit musliman. Po unë nuk jo asnjë prej tyre që ti këtë fryrë për qarjes fetare. Për kundrazi, prej tyre kam mësuar se shqiptarët janë një dhe se katolike musliman shqiptar
janë rathpar shqiptar, pastaj janë katolik, pastaj janë musliman. Unë jam katolik, grune ka muslimane, dy fëmijët e parë nga martesat e parshme janë ortodoks, kemi një të vogël, do e vendosi vetë. Kështu që me që hyrin mes falja e hoxhës, e solla këtë temë këtu, dhe edhe njëherë përsëris nuk ka pabesi, nuk ka poshtërsi, nuk ka maskarëllëk, nuk ka gjë më të keqe se sa të kesh mundësin të flasësh shqip dhe të kesh një mikrofon për para dhe të thush njerëzve ndahunin musliman e ndahunin katolik. Nuk ka. Kështu që ati që i thot këto gjëra mbi e nën rrogoz, muslimanët në radhë parë do t'i thonë shko për dreq, s'ke një kokër votë nga ne. Sepse kjo ka një rëndësi shumë të madhe. Kjo ka një rëndësi shumë më të madhe se çdo parti, se çdo zgjedhje, se çdo gjë tjetër. Ky është një thesar i madh që na e kanë lënë të parët tanë dhe që ne kemi detyrë ta ruajmë si sytë e ballit. Ndërkohë që duke u kthyer tek çka po thosha, kur Shqipëria nuk ka qenë më respektuar sot në sytë e botës? Kur? Kur Shqipëria nuk ka qenë më e barabartë në tryezë me më të mëdhenjtë e botës? Kush do ta kishte imagjinuar deri disa vite përpara që Shqipëria do të kishte një ulse në Këshillin e Sigurimit të Kombeve të Bashkuara bashkë me superfuqitë e kësaj bote? Që Shqipëria do drejtonte OSBE-n, që Shqipëria do të mikpriste samitin e parë në historitë Bashkimit Evropian jashtë kufijve të Bashkimit Evropian. Dhe këto nuk i ka sjell bukuria e natyrës, se bukuria e natyrës shqiptare ka qenë këtu përpara se sa të lindim ne. Po Shqipëria, kur ne kemi marrë detyrën, ishte një vënd që trajtoj si një vënd i kategorisë dytë. Ishte një vënd që nuk përfaqësohej me dignitet. Ata që ishin përpara nesh dhe që duhet përfaqësohen në Shqipëri, ulnin kokën dhe mbanin pantallonat që mos ju binin para fqinjve e para thuajve. Ndërkohë që sot i kërkojnë shqiptarëve të bashkohen për t'i bërë Kashillëk Shteteve Bashkuara. E kuptoni se çfarë skandal i madh është ky? Dhe çfarë tradhtie e madhe është kjo për të gjithë ata që besuan tek Partia Demokratike, që besuan tek liria, tek demokracia dhe i shkuan mbrapa Partisë Demokratike për shumë e shumë vite. Ndërkohë që për ne nuk ka demokrat e socialist kur është puna për të bërë detyrën. Ka vetëm qytetarët barabartë të Republikës së Shqipërisë dhe ka të drejtat barabarta të të gjitha komuniteteve. Shumë shpesh e keni dëgjuar që thonë Edi Rama nuk e do veriu, Edi Rama nuk e ndihmon veriu, Edi Rama nuk ka investuar në veri e bla bla bla. Para punës njëherë unë s'kam si të mos e du veriun. Në radh parë sepse veriut unë i dedikohem një pjesë madhe të asaj që jam, se pa shumë prej atyre figurave që veriu ka nxjerrë, unë nuk do isha ky që jam. Pa mësimet e tyre, pa shëmbullin e tyre. E dyta, unë s'kam si mos a du veriu sepse unë një pjesë të gjakut tim kam nga veriu. Gjyshja ime është këtu nga Shkodra. Dhe unë me kulturën shkodrane, me traditën shkodrane, me gjithë zakonet e mirësjelljes të Shkodrës hershme jam rritë. Dhe nga ana tjetër, nëse kjo do të ishte e vërtet, atëhere shumë gjëra që kemi bërë nuk do të ishim bërë. Dhe mu më rezulton që mërësia e madhe nuk është në jug, është në veri. Dhe shikohen i malësine madhe sot, mua më kujtohet kur ka marrë për herë të parë këtu,
që ka qënë një katastrofë, edhe këtu ku jemi sot. Gjithçka që kojmë këtu sot nuk ekziston. Pa diskutu pastaj për Tamarën, e për Bajzën, e për Kastratin, e pa diskutu për Bogën, që ishin vënde ku ekzistonin vetëm investimet e njerëzve për shtëpitë e tyre. Dhe ku as nuk mund të imagjinoj turizëm. As nuk mund të imagjinoj se mund kthehen destinacion turistik. Sot ne jemi në kushtet kur kemi hedhur bazat e atij që do të jetë motori i madh i zhvillimit ekonomik dhe social dhe i ekonomisë familjare të malësorve, një turizëm malor i cilësisë parë. Po për të arritur deri këtu duhej infrastrukturë. Për të arritur deri këtu duheshin shëmbuj. Tamara ishte një vend që e kishte të shkruar mballë varfrin, braktisjen, rënimin. Një vend i vogël ku kishte më shumë grumbuj plerash se ç'kishte njerëz që lëvizin rrugë kur kemi shkuar dhe e kemi pa. Dhe mbaj mend shumë mirë kur i kanë thënë Paulinit, kjo është një perl dhe këtë do ta bëjmë stacionin e parë të malësisë madhe të Sardhmës. Dhe ja ku është sot. Pa haruar lart Alpet, ku kemi bërë investime të rëndësishme. Nuk po flas për investime në infrastrukturën rrugore. Dhe kjo është fushata e parë zgjedhore vendore që ne nuk flasim për ujë të pishëm sepse e kemi vënë përfundimisht në rrugën e zgjidhjes ujit të pishëm dhe qendrat e mëdha të Shqipërisë, përfshir Koplikun këtu, në masinë madhe kanë ujë të pishëm. 24 orë, s'kan më probleme. Paulini foli për energjinë. Është shumë e vërtet, por mos harrojmë që sa shumë na është dashur ne të heqim nga fondet për të vazhduar punët e planifikuara për shkak të punëve të paplanifikuara. Sa shumë na është dashur ne të ndalim nga projektet e tjera për të kthyer në shtëpi 10 mijëra familje që u goditën nga tërmeti. Sa shumë na është dashur ne të heqim nga fondet e tjera për të përballuar gjithë atë pandemi të tmerrshme e për të mbështetë biznesin e vogël, e për të mbështetë njerëzit më në nevojë. Sa shumë na është dashur dhe na duhet sot e gjithë ditën që në faturën tuaj të energjisë ju mos shifni ndryshim. Çmimi i energjisë u rrit në mënyrë katastrofike, po jo për ju, jo për familjet shqiptare, jo për biznesin e vogël. Por u rrit për arkën e shtetit nga e cila ne kemi nxjerr dhe nxjerrim çdo muaj parat që kompensojnë faturën, sepse energjia na duhet. Dhe energjinë ne duhet ta blejmë. Sepse ende nuk e kemi Shqipërinë një vend sovran plotësisht në prodhimin e energjisë dhe eksportues. Shqipëria vazhdon të importojë energji. Por një arsye shumë thjeshtë dhe bazohet vetëm tek shiu, tek uji dhe nuk e ka ende skavicën që ne më në fund po e ndërtojmë. Ashtu si kundër, po ndërtojmë parqet diellore, ashtu si kundër do të fillojmë dhe parqet e energjisë eolike, ashtu si kundër po fusim dhe gazin e lëngshëm dhe deri në 2028-ën Shqipërinë do ta kemi eksportuese neto të energjisë dhe nuk do kemi më nevojë të blejmë energji. Por ndërkohë që blejmë energji, ne nuk ja u kemi transferuar juve barrën, por e kemi vënë në shpatullat e shtetit. Sepse sot ne kemi mundësi ta bëjmë këtë. Sot ne kemi mundësi të bëjmë rritjen më të madhe historike të pagave. Dhe pagat në sektorin publik që sot, kur ne kemi filluar të proces, e kemi filluar nga 530 euro mesatari, do i qojmë në 900 euro pag mesatara. Por kjo do të shoqërohet me rritjet pagave edhe në sektorin privat. Dhe kjo do të bëj që për shqiptarët që rrinë dhe punojnë për tjerët jashtë, të ketë perspektivë dhe të ketë qartësi. Sepse jashtë vërtet marrin paga më të larta,
por paguaj taksa më të larta, por paguajnë shumë më tepër për transportin, po vetëm për shtëpinë ju ikën 3 çereku. Dhe në fund vitit çfarë ju mbetet? Çfarë ju mbetet? Ndërkohë që këtu është hapur një perspektivë re. Ne kemi filluar të kemi shumë kërkesa për investime kudo edhe në veri. Pse? Pse investojnë njerëzit sot dhe nuk investojnë dje? Për të bërë bujtina në malësinë e madhe. Kush vinte dje për bujtinë në malësinë e madhe? Tu s'kishte rrugë për të ardhur. Këtu natën nuk dije a ishe në qytet apo ishe në pyll se s'kishte drita. Rrugë. Në rrugë. Kështu që sot janë këto mundësi. Ne kemi bërë një ligj të veçantë, unë bashkë me Paulinin. E kemi iniciuar vetë dhe kemi bërë vetë dhe sot jemi në kushtet kur duke ka përzyre disa pengesat fundit që i nxjerr burokracia. Do t'ju japim gjithë titullin e pronësisë, duke filluar nga Reçi, ku është bërë një plan i parë, ku janë bërë të gjitha dokumentat, dhe do t'ju japim me shpejtësi titullin e pronësisë, gjithë atyre zonave dhe gjithë atyre komuniteteve që qysh nga 91-shi nuk e kanë pranuar 7501-shin, por kanë dakordësi për kufit. Ku ka dakordësi për kufit, do marrin pronën siç e kanë të dakordsuar dhe kjo gjë na ka marrë kohë, është e vërtet. Do kishim dashur ta bënim shumë më shpejt. Por nuk është e lehtë. Nuk është e lehtë sepse në për zyrat tona, sepse në për institucionet tona ka plot xhagajdur. Po dhe me xhagajdurët pak nga pak do të ndahemi. Si që jemi ndarë kur vjen puna për shumë shërbime, që ju s'keni nevojë fare të shkoni deri në Shkodër për t'i marrë, po i merrni nga telefoni nëpërmjet platformës i Albania. Ja 95% e shërbimeve që merren nga telefoni. Nuk ka nevojë fare më të takosh njerëje, të pagush njerëje, të presësh në radhë etj etj. Po ka akoma, siç është me titullin e pronësisë, edhe me ndonjë shërbim tjetër që na duhet edhe pak durim. Edhe pak durim do ta bëjmë këtë. Tani unë i pyetje kam. Për çfarë arsye Malësia e Madhe duhet ndrojë drejtim? Për cilën arsye? Për cilën arsye? Për politik. Për politik. Nuk duan të shohin me sy mua. Kjo është gjëja më e thjeshtë në botë. Pse duhet të më shohin, mos të shohin fare? Ju dalë në televizor, po tani do dalë dhe në televizor, po e kanë shumë kollaj, më pushkatojnë me një sus telekomandës për 1/100 në sekondi, pam, pam, dhe shkojnë nga unë drejt e ke syri, zorës, qore, knaqen atje, digjojnë se si do luftojnë me Amerikën, digjojnë se si kemi korruptuar ambasadorën amerikane, digjojnë se si nuk e di se çfarë, knaqen me pralla. Mirë po, prallat janë për të kalu kohën e lirë. Politika madhe në për kafenet e Malësisë Madhe është për të kalu kohën e lirë. Vota nuk është për të kalu kohën e lirë dhe vota nuk është tifozlik. Vota është që ti të marrësh në punë atë që do të shërbej për 4 vite. Që ti të marrësh në punë ata që duen që kur dalësh nga shtëpia rrugat jetë e pastër. Mu më kujtohet këtu kazanët me plera që nuk dukeshin kazanët se i kishin mbulu plerat. Ato lloj kazani të mbulu me plera sot e gjen vetëm në Shkodër. Nuk e gjen në asnjë bashki tjetër. Sepse Shkodra s'na e ka dhënë asnjëherë shansin ne për tifozlik, për politik, për një fiksim. Mirë po, a i fiksim dhe a i tifozlik paguhet pastaj me shërbimet që merë. Ja vlenë të rishë 4 vjetë me kazanin që e kanë mbulu plerat para shpis, ndërkohë që në gjithë bashkijet e tjera kjo nuk është më problem, sepse ti jetë tifos, po tifos mund të vazhdo shtjesht, nuk ka asi problem. Ska problem, por ama kur vjen puna për të marrë në punë, fuqin që duhet për të pastru, për të garantu qerdhet, kopshtet, shkollat me standarde, për të bërë të mundur që vajzat kur kthehen në shtëpi vonë të kenë drita në rrugë,
edhe mocecin në çdo hap nërësirë, si kur janë pyll edhe t'i dali ujku për para, për të garantu që qendra shëndetësore të funksionojnë. Këto të gjitha janë shërbime. Kur shkon në pazar për të marrë kalin e ri për karrocën, nuk e shef kalin nga ngjyra. As nuk pyet nëse ai që po ta shet kalin është komunist apo është antikomunist. Po merr kalin që duhet për karrocën. Dhe nuk thu jo, kalin e paska ky komunisti, unë përshkoj për marrë gomarin e këti demokratit. Se nuk ta tërheq karrocën, s'ta bën punën. Po kur shkoni ke doktorit, e pyesni qa me kë parti je, dhe në qovë se doktori zemrës e ju keni probleme me zemrën është socialist, shkoni ke demokrati, ginekolog që të rregulloni zemrën. Si do t'ja u bëj zemrën ginekologu? Dhe kështu me radhë për të gjitha punët, kur qoni fëmijën në shkollë, ose në kurs me mësu anglisht, nuk pyesni me kë është mësusi. Po të pyesni a di, as di me mësu fëmijën për anglisht. Dhe nuk e qoni ke ai partis tjetër që mëson arabisht. Vota, sidomos ajo zgjedhje vendore, është kaq e thjeshtë. Është kaq e thjeshtë. Une kam thënë dhe e përsëris prapë, mos na e vështirësoni kot punën që kemi përpara, duke na vënë njerëz që e kanë mendjen mbrapa. Nuk ju ndihmojmë dot. Jo sepse ne nuk duam, jo sepse ne nuk do bashkëpunojmë dhe do lëm mbrapa një komunitet tërë pse vuri në krye një njeri të papërshtatshëm. Po sepse nuk është e mundur. Thonë për Shkodrën që Edi Rama nuk e investu Shkodrë, kjo është gënjeshtër. Kjo është gënjeshtër shumë e madhe. Ne për Shkodrën kemi bërë më shumë se çka kanë bërë ata në të gjitha vitet që ata ishin në qeveri, dhe u shpjegoj unë pse. Kush e bëri rrugën Shkodër-Veliboj? E bën ata apo e bëm ne? Kush e çoi rrugën deri në Theth? E çuan ata apo e çuam ne? Stadiumin e Shkodrës kush e bëri? E bën ata apo e bëm ne? Teatrin Migjeni kush e rindërtoi? E rindërtuan ata apo e rindërtuam ne? Rrugën nga Shëngjini në Velipoj kush po e bën? Po e bëm ne apo e bën ata? Urën që lidh Velipojën me anën tjetër në Malzi, po e bëjmë ne apo e bën ata? Dhe të tjera akoma, bypass në Shkodër e kështu me radhë. Mirë po, Muzeun Kombëtar të Fotografisë Marubit, këta që e dun shumë Shkodrën, këta që e dun shumë historinë, këta që shofin komunista nga të katër anët, dritën e syve të historisë Shkodrës, Marubin, dinastin Marubi, e kështë fut në përthas, në bodrume me lagështirë, ku jo nuk e shifte do të askush, po ku do ishte zhduk, për shkakt kushteve mizerabel, sot e shef gjithë bota. Tani, pse i bëm këtone, dhe pse nuk bëm do të ne për Shkodrën mrena? Sepse gjitha këto varet nga ne, për këto ne nuk pyesim bashkin. As nuk kemi nevojt na vi bashkia me projekte, as nuk kemi nevoj t'i kërkojmë bashkis. Ndërkohë që kam qysh kur kam vajtë Shkodër për herë të parë, si ministri i kulturës, që kam dash të kemë mundësi të ribëhet Kafja Madhe. Sot Kafja Madhe është gati për të ribërë dhe nuk e di sa vite për të marrë leje, për të dhënë leje, për budalliqe nga më të ndryshme. Ja, kjo është dallimi. Ne mund të bëjmë punë që i takojnë qeverisë dhe s'pysim fare dhe ku kemi pas mundësi me i bëj, kemi bëdhe s'kemi dashme dit. Dhe në qovë se sot Shkodra është destinacion turistik më i mirë se qishte, është sepse rruga Shkodër-Velipoj është e ndërtuar dhe e bëm ne, sepse rruga deri në Theth është e ndërtuar dhe e bëm ne. Por,
Shkodrën në qytet, ne s'kemi qaj bëjmë fare, se s'futemi dot aty. Madje, madje, reke stadiumin, për ta shikoni, dy, është i vetëmi stadium në bot, i është me standardet e FIFA-s dhe UEFA-s në mure dhe mren, po që ka oficina, garaje dhe lavaje 7 metra larkë, sepse asë një lavaje nuk e prishën për të hapë sheshin për para stadiumin. Dhe unë e di që kam heqë për të mos e lënë UEFA-n që ta fuste në listën e zezë stadiumin, pikërisht për ato lavaje dhe ato oficina që janë mu për balë tribunës vim. Kjo nuk ka lidhje me socialistët dhe me demokratët. Unë nuk punoj si socialist për socialist e kundër demokratëve. Unë punoj si shqiptar në zyrë, i ngarkuar nga shqiptarët për ta bërë Shqipërinë më të mirë. Dhe Shqipëria më e mirë bëhet bashkë. Dhe në rast se kur vjen puna ke politika madhe, ka i sherri madh politika madhe. Politik katuni. Nuk ja kemi dalë. Kur vjen puna e interesat e drejt për drejt komuniteteve, duhet ja dalim pa tjetër dhe duhet ja dalim falë komuniteteve. Se ja shkoni votoni atë që ju thot muslimanët, këshu, katolikët ashtu, që të fitoni? Që të fitoni? Do mund një mua? Do mund një Elisën? Do dilnin rrugë me flamur, si që dalin kur fiton skuadra kupën, edhe do bëni i natë zhur me buri, do gjuni dhe me Kalashnikov fitum, po të nesërme. Po mas i jave, kur të filloj plerat dhe për Kazan, do i pastroni vetë. Se po të kishte një shëmbull, një, hajtë ma të regoni një, një bashki, një komun, në 31 vjetë që kur janë bërë zgjedhjet pluraliste vendore, ku ata e kanë marë votën, dhe e kanë ndryshu gjëndjen, të thosha apo mirë, edhe ata mund të bëjnë, nuk din të bëjnë mërzoni. Nuk zgjidhen ata për të zgjidhë problemet e juja. Nuk zgjidhen për këtë punë. Nuk është, mes demokratëve ka plot njerës të zotë, shqiptarë të zotë. Po si ju vjen radha, se nuk i dunë. Dunë ata që janë komplet qorra dhe shurët dhe që janë gati që bashkinë ta kthejnë një kështjel për të bërë luftë me qeverinë dhe me Tiranën. Për këtë i dunë. Dunë të marin dërmarin e ujësjelësit, t'ju lejnë ju pa ujë, që ata të hypin e për autobusat të sjejnë në Tiranë për të bërë protestë, Ramaik, Ramaik. Mi po, besoj që sot është e kuptueshme kjo. Dhe është gjunaf me e quë votën kotë. Dhe nuk ndimor, dhe as ata nuk ndimohen, PD-ja, që dali nga kjo batak ku është futë. Dhe e fundi që kam pastaj, që është kulmi, është që si do qojnë? Do qojnë mjes, do shkojnë të votojnë aty për Like Floririn. Se atë kanë, bashkë fitojmë Like Floririn. Si do e bojnë të punë? Me Liken. Dhe ja besoni Likes malsire madhe. Jo ju. Po flasë me ata që në ndjenë nga televizori se ata thonë nuk e dumë, e prapa ty e kanë meni me më banë televizor. Si do bëhet kjo punë? Në qofë se nuk shef do të në sy ne dhe shef Liken, atëre ke i problem, duhet shkosh ke doktori syve, nuk duhet shkosh me vëtu. Ke doktori syve me pauret kanë një problem. Unë mendoj dhe besoj që Malësia Madhe do vazhdoj të shkoj vetëm për para, se çdo këthim braba do jetë problem rrath parë për Malësinë Madhe. Do jetë problem për ata investitorë që duhet të investojnë djetë Malësisë Madhe nga Amerika, nga Anglia, nga vëndet tjera ku janë aty, ku punojnë, ku kanë kursy. Unë isha në bogë. Ati e më bogë është bërë një mregulli, po është fillimi një mregullie, nuk është ajo, vetëm. Duhet a bëjmë destinacion për ski, duhet a ngrejmë një nivel tjetër, që këtu të vinë, jo thjesht ata turistët që shkojnë hypinë për male, me çantë, me bukë, me vete, po të vinë turistët që rrinë, flenë, konsumojnë,
paguin shumë që të kitë që të rritet, të bëhet si që janë Alpet në përvëndet e tjera europiane, që janë vëndet me tardot më të larde nga turizmi, sepse është një loj turizmi që nuk e gjenë kolaj. Dhe ne jemi në mes të Europë, dhe do merëmi të punë, apo do merëmi me like e floririn. Ku shifut ata me i zyrë, praktikisht, i ka dhenë mundësin që aty në zyrë të bëjnë qetën e vetë, mëllin derën dhe të fillojnë të meren, merë lek tu, e merë lek atje, e merë, ne kemi probleme me korupcionin. Por, mos harroni se qa bënin ata kur hynë për zyra. Mos e harroni këtë gjë. Ju falenderoj shumë. Shpresoj që t'ja këtë vlejtë qëndrimi në ndjel, edhe jam i bindur që në 14 maj malësia madhe nuk do bëj gabime që si ka bëkur. Faleminderit shumë.